Cilë prej lojtarëve ju kanë ndihmu Gazit jetë si ndërmjetësues i tyre, që ata nuk e dinë ndoshta. Me të thonë drejtën të gjithëve, domethonë gjithë lojtarët që jonë këtu, edhe pse nuk e kom, s'ju kom thonë ndonjëherë, po duke e nisë për shembull prej Erit që ka shku në Bullgari, e është një gjë e jashtëzakonshme herën e fundit kur u takova me të, i thash që neve duhet të bëhem gjithë bashkë të përkrahim ty në karrierën tënde si profesionist dhe në karrierën tënde ndërkombëtare. E, po ashtu dhe lojtar tjerë Berisha që ka shku tash i ka bo kontratë në Mongoli. Mongoli, po. Edhe për ato, domethonë menaxhera më kanë pyetur se si është, kështu që domethonë çdo lojtar ose çdo lëvizje që bëhet qoftë këtu ose më larg, më pyesin ose marrin mendimin tim. Domethonë jo vetëm ata, po për secilin, s'thom secilin 100%, po për një pjesë të madhe të tyre që i kanë nivel pak më të lartë që pretendojnë edhe kanë mundësi me ik jashtë, edhe më pyesin se si është niveli dhe karakteri i tyre.